Barcaletë e vogël. O Barcaletë Elbasani. Të ta tregoj një herë. E pse s'i mon tash ky? Pse s'e mon? Të ta tregoj një herë Barcaletën e Elbasanit. O Barcaletë. Po do e mbash lojën e Lorit, nuk do qeshësh. Do ta mbaj lojën unë ty, do ta mbaj. Do ta tregoj një herë Po, pra, Barcaletën e po. Elbasanit. Po. Po do e mbash Hajde na lojën e trego Lorit, nuk do lojën ti, ha. qeshësh. Ha mi ti, ha. Na Vazhdo, trego vazhdo, lojën. vazhdo ti ndërkohë. Ha. Ti vazhdo prek, Shi, e me sheh si shkopin, imitoj, imitoj fiks, më ë? vendos qesen n'kokë, më prek fijet O e zot, flokut. o, Vazhdo. U denigrove ti ma. Vazhdo, va- vazhdo. U denigrove ti. Vazhdo, vazhdo, hajde, hajde, vazhdo. Më merr frymën, duke më fryrë O vetë në zot, fytyrë. e ça i bone kështu Hajde, vazhdo. Pse i bo kështu gjëra? Vazhdo, vazhdo. Mos ja merr frymën më burrë. Ti vazhdo, sa ke Mos mundësi. ja merr frymën këtij Sa më. ke mundësi. Mos ja Po merr mundësitë frymën e tua këtij. sa vinë dhe shuhen, A, shpirti të i vogël. mbushat ligat unë ty, ti s'e ke të gjatë shok, ti e ke pre biletën. Unë e kam shumë të Ti s'e gjatë ke edhe të të gjatë. gjerë. E ke të gjatë ti, dhe Shumë të të gjerë. gjatë dhe të gjerë rrugëtimin tim. A, mër plere, a, mër gojë Unë qelbët. rrugëtimin tim e kam A, mër shumë të gojë gjatë dhe qelbët të i gjerë. vogël, a, mër gojë qelbët i vogël. Po ti do më shikosh nga shtëpia. E Nuk ke do të jesh gjatë këtu. ti. Ti do më duartrokasësh nga televizori Unë do edhe të do më bësh trokas ty tag. nga televizori. Po, do më bësh tag, do më thuash sa më do, sa fans më je, e gjitha këto me radhë. Po, nuk po merrem unë me ty, po merresh ti me mua. Vazhdo, ti, ti vazhdo. Ti vazhdo, jepi vetes argumenta. Në vepra, se në fjalë, si ke. Jepi vetes, jepi, jepi vetes, bëja vetes dhe këtë nder. Vazhdo, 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 vazhdo. Unë të thashë një herë, dy herë, mos i bëj, po s'kam fyt tepër të t'i them më, më tutje se unë nuk jam as mami jot, as babi jot të të edukoj, nuk jam as ku di unë kush të ka eduku kështu ty, asnjë nuk jam, nuk nuk e kam këtë status. Nuk e kam këtë status, s'të edukoj dot. Unë jam Viserlo. E ty kush t'ka eduku ty? Më ka eduku Xhungla. Ha? Xhungla të ka eduku ty. Dhe kush e thot? Hm? Dhe kush e thot? Ti s'di as fjalën s'e thua mirë. A ka eduku xhungle? As fjalën s'e thua mirë. Jungle.